Nxënësit e shkollës fillore përparimin nga fshati Qegran, gjegjësisht nxënësit e klasave të 6 nga kjo shkollë, bën vizitë në televizionin Globi. Kushtet, puna në TV, etika në gazetari ishin disa nga temat që gazetarët e televizionit Globi shtjelluan para mysafirëve. Paraprakisht gjatë vizitës në përambiente, ata pa nga afër redaksinë e lajmeve dhe një pjesë të teknikës. Pa nga afër dhe studiot kryesore ku transmetohen programe të ndryshme televizive si edicionet informative, politika, mëngjesi në Globi dhe shkëndija të udhëzimit. Ata drejtuan pyetje të ndryshme rreth funksionimit të një medie, se si gazetarët vinë deri te informacionet e të tjera. Nxënësit shoqëroheshin nga arsimtarja e tyre gjuhës shqipe Bedrie Mustafi, psikologja e shkollës Emrie Zeqiri, si dhe defektologja e shkollës Dhurata Selimi. Kjo vizitë sot me këtyre nxënësve llogaritet tormësimore për ata, pasi plan programi i tyre shkollor parashë aktivitete dhe vizita të tilla përmes së cilës ata përfitojnë përvojë praktike.